për trajneri. Edhe Masalamnik shikon se çfarë është Manchester City. Po, diskutim, ka shumë po që nuk po e gjen dot veten e... Po investon edhe nuk... është kjo situatë që nuk është vetëm përgjësia trajnerit, po është edhe përgjësia si klub, si shoqëri, që nuk funksionon për të parat Manchester që kemi pa më parë. Ndërkon, nuk besoj se kishte tifoz në Evropë, që do të vendoste bas qofte dhe 1 euro për të parë Austri në kryet të grupit, duke lënë pas skuadra në renditje si Franca apo edhe Holanda? Sepse ne në përgjësi, ose njo unë dhe shpëtimi, për njerëzit jashtë të shofin futbolin me emra. Ne jemi alake, jo po do të fitoj Holanda. Po, favorite që kanë qënë gjithë një ekipet në mdhap. Ose Italia, ose tjetëra, ose Gjermania, sepse janë ato më të forta dhe kanë fitu më tepër kampionate. Futbolin është aktualitet. Si luet futbolin e aktualitet, qa gjendje kanë futbolistët dhe skuadra në tërsi. Për këtë arsye, shohim dhe një Austri e cila dje, sidomos dje, unë se kam djek me detaje ndeshjen, por kam djek vetëm sekuencët. Goreve dje ka bo një neshjet shkëtqyshme. Skuadra shumë lu, shumë me ritëm, preson shumë lartë mjerë, ka lojtarë shumë të shpejtë, sidomos mes fushorët, që vinë nga vija dytë, edhe thash, edhe dje, nuk ishte ledon që t'i shënosh 3 gola Holandës. Një nga skuadrat më të mira dhe një të momente, përse përket që u diskutohet gjithë opinionin për aspekti mbrojtjes, shënoj 3 gola Austria. Kjo të regon forcën e kësa skuadrat. Nuk o surprizë që do t'i të në grupë. Surprizë është që doli në vënd parë para Francës e Holandës. E bradon pyetjen pra që, nuk besi se ka menduar njëri që do t'jende pas të 2 ekipet të mdanë, ndërko, a mund të shkoj më ljarë kjo ekip në fazën e 16-ave do të përballen me vendin e dytë të grupit F, ku aktualisht është Turqia. Unë themë o favorit, Austria. Është favorit e Austria? Nuk diskutohë. Në skuadra si Austria, Zvica dhe jenë, sepse tashim me takim me elimim direkt, nuk kamo të shqipri. Edhe ne të ishim të shqipri, si Shqipri, balë për balë me i skuadrë, 90 minuta, fiton deshjen, tashi nuk ka, kemi dhe skemën, nuk shifën shumë emrat e skuadrëve, emrat e skuadrëve. Austria, pra? Po, është, në krau në këtej ka dhe skuadra pak më të leta, po themi, se nga krau në këtej, ku shohim edhe përbalje me zbigësh, Spanjë, Gjermani, Belgjik, Francë, Portugali, dhe më thënë, ekipe me shumë emër, ndërko këtu kemi që është Rumania, Austria, Anglia, Zvicër, Italinë përbalje. Jam, unë dhe të shofë shumë e interes qoftë Austrinë, qoftë Italinë me Zvicërën. Pra, kemi të pastru me këtu që do të jetë Italia me Zvicërën dhe mund të themë që Italia është përballë dhe erë tjetër me Zvicërën. Për mbërësi se janë vënde shumë afer njëra tjetërës, në kufi e tjerë tjerë, por edhe Zvicra është skuadër shumë solide. Është skuadër shumë solide, nuk du të përmen vetëm 1-2 lojtarë të cilët ne i njofim shumë mirë, qoftë Gjaka, qoftë Akanji, qoftë lojtarët e tjerë, por edhe ky trener që është ke Zvicra, të ashti, Hakim duke të, edhe i ka bërë një punë shumë mirë që nga momenti që ka ardhë. Edhe djemë të ri që i ka futë në skuadrë. Së domës lojtari Bolonjës, ndjoje, super futbolist, 21 vjeç. Dhe unë do të shofë dhe Italia do të ketë probleme shumë. Dhe janë Zvica, po të shofë është deklaratja shumë optimist për lojnë me... Ashtu sikur se ishin ndaj Gjermanisë. Pra që doli dhe Gjaka, nuk kemi frikë fara, domonë. Pra të regon që kanë besim ke... ke afsit e tyre, edhe si skuadrë shumë me strukturë shumë të regullët, shumë e rëzikshme si skuadrë. Ndërko, sepse do të diskutojmë prap të shtunë ndeshjen me Zvicrës edhe Italisë, flasim pak për Francën. Kemi parë një Francë dhe imë tani një ekip që nuk në kalën shumë shia, po themi. Jo, ajo Franca që imë mësuar të shojmë vitet e fundit, pra, pse është bërë një ekip i tilë që kishtë një fazë ofensive shpërthyese?
Nuk pa fjalë. Jo, jo, nuk jam pa fjalë. Unë e përmendaj çik dje, po s'do të hy në nuk du të akuzoj shumë futbolistët e Francës. Por thash ka lojtarë që ke Franca luajnë gjithë secili sipas qefit tyre. Gjithatë profesor, asnjë gol i realizuar me aksion, pra, është një autogol i shënuar, po, një penalti. Aksionet ato i kanë bërë, nuk është se si kanë bërë. Po, por ideja pra që nuk po jep frytet faza e sulmit. Edhe ke rastet kanë dalë. Ka qenë problemi Mbappé. Mbappé nuk merret vesh se ku lun, o lun kra, o lun në qendër të sulmit. Atëherë duket pra, që kemi një vendosje ekipi është vënë nën këmbët e Mbappés, është nën. Po normal të kesh futbollist si Mbappé. Nuk do të bazohesh. Nuk ka gjithë keqë, por duket sikur janë të lexueshëm pra në lojën e tyre. Pra kemi ka shumë lojtarë cilësor, Griezmann ka shumë lojtarë të cilët japin shumë dhe japin shumë në rendimente të mira në skuadrat e tyre. Por unë nuk e shoh shumë entuziastë Francën në lojë. Nuk e shoh, mund të transformohet, por nuk e shoh shumë. Një ekipi të madh. Po, ekipi i madh nuk është ekipi i madh. Jo. Tani, emrat që kanë në skuadër, kemi thënë që janë yje. Franca ka qenë ekipi i madh kur ka luajtur Zinedine Zidane dhe po tani nëse do flasim ashtu, kthehemi te Italia, te Del Piero ose edhe shumë të tjera, po. Dgjoj, vazhdojmë diskutimin e Francës. Duro, nuk besoj se edhe tifozët janë të kënaqur pra për këtë çështje të sulmit, dy golat shënuar në 3 ndeshje. Prisin më shumë pra nga ekipi tyre. Deschamps është italian që ka vite tani i suksesshëm ke Franca, diskutoi më parë për ta largu, kështu që ka besim të verë për këtë disa futbollistë pavarësisht gjendjes, edhe ndoshta kjo është arsye sepse ai nuk do të bëjë tash ndryshim, sepse ai po lumet normalisht mund të jetë era e